Berisha shkon në selim bluz, bardhet me këpë e shvillon mbledhjen Basha në zyrën ngjitur. Mbledhja në zyrën e Partisë Demokratike po zhvillohet për zgjedhjet në forumin rinor të Partisë Demokratike. Kryedemokrati Lulzim Basha ka mbledhur grupin e punës për zgjedhjet në FRPD. Vet Basha shihet teksa qesh her pas here. Në sallën përballë është ish kryeministri Sali Berisha me anëtarët e komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike. Në disa metra distancë, të dyja palët zhvillojnë mbledhje edhe pse zyrtarisht kanë paditur njëra tjetrën dhe pritet të përballen në gjyq.